Kanë infektu me virus, Covid-i atëherë. Edhe kërë kom kryo ekspeditën anë a punës, kom folë në telefon, se për plot njësha se din, unë sa jam në ekspedita nuk kam qasje asë në telefon, asë në internet, asë do të thotë jam totalisht out. Po. Edhe kjo ka qenë shumë e rëndë, edhe vazhdo më konë shumë e rëndë për njërës të shpijtë, sepse nëse dy mujë ditë nuk e din ku i aje mirë, shumë... Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Edhe kërë kryo ekspedita, normal që më konë ti për egzume se u kry një maje shumë e ronde me e tjera tjera edhe kom fol me print edhe darish 20 minuta është fasno për shumë festivale në përbot ka marrë edhe disa shpërblime Mirpon, Kosovë nuk është faq, është hera par e kanë bletë drejtën e dokumentarit Voice of America që veç është online, ta është krejt njerëz mundën me pa online dokumentarin. Okay, do më thonë mundën me kërku edhe po, me gjithë. Po, mundën me kërku edhe me gjithë, edhe pa tjetër e ka në përjetet e mija sociale. Super. është dokumentar që është shumë shumë emocional për mu, sepse aty folit për jetën, unë si fmi, lufta, unë kom qenë 14 vjetë kur lufta ka ndodhë në Kosovë, edhe për jetimet e mija si adoleshente në atë kohë. Mandej është ka edhe kësi materiale prej medjave të huja në atë kohë që kanë folë për Kosovën. Mandej është ka intervista me njerës familjes, me shoshni edhe normalisht është pjesa e Everestit edhe është një intervist. është bo të tepër në kohë të shkurt edhe është bo me budget minimal. Mirë po jam shumë e lumëtën që kena mri me përmbledh një material t'il prej ekspeditës tam në Everest, sepse materialet jam vesh prej Everestit. Edhe kena mri me pru diçka të publiko. Nështë ta nuk është filmi maj mirë në bocaj përket aspektit të kinematografisë, mirë po është film shumë real, është një eksperiencë jam janë atë kohë, tash prej asaj kohë dhe tash plëcane kanë ndryshu, dhe të të na unë kom vazhdu prej 4 majeve i kom bo 11 maja, mirë po për mënej të regimi është kam betë qajo gjitja në Everest. Mundet marë shumë shpejt edhe një dokumentar tjetër, se kjo vishë se i vitit 2019, po për këto që i përmende për këto vjetë, ka dhe ndryshime të mëdhaja. Po, na përdoj se jemi në 2 minutat e fundit, kësha dasht me përmend edhe rastin e babajt tënë. Ke qenë jashtë Kosovës, apo? Apo ke qenë këto? Si ka ndodhë situata, sepse ka ndru jetë duket në atë kohë, apo? Si qësh ka qenë e pjesë për ty? Për që ato edhe filmi është shumë emocional për mu, se është baba aty. Do të të ka ndodhë pas gjatë pandemis, unë pata në gjitë majë në Anapurna, edhe gjatë kohë sa e më konë në Anapurna, normal maja maja vështirë, kretë jo në konë shumë stresumë për mu që ka pëndodhë. Ndërko baba edhe nana dytë jo në infektu me virus, Covid-i atëherë. Edhe kërë kom kryo ekspeditën Anapurnës, kom folë në telefon, se për plot njësha se din, unë sa jam në ekspedita nuk kam qasje asë në telefon, asë në internet, asë do të thotë jam totalisht out. Edhe kjo ka qenë shumë e rëndë, edhe vazhdo më konë shumë e rëndë për njërës të shpijtë, sepse nëse dy mujë ditë nuk e din ku i aje mirë, shumë... Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Edhe kërë kryo ekspedita, normal që më konë ti për egzume se u kry një maje shumë e rëndë me e tjera tjera, edhe konë folë me print edhe me babën, edhe më kanë të regu që kanë pas Covidin, edhe janë në fazën pas Covidit, e kom kuptu që ata kanë ekë 20 në spital, do më thonë për mu konkret shumë e rondë. Gjithë shka për mes telefonit? Po. Edhe më ndej, ju më konë afer maje s'dalogiri, që është maje 8000 metra, edhe kom thonë, i kom të regu babes, i kom thonë, po du me shku dhe në maje tjetër, sepse kom ma klimatizimin, edhe maje tjetër merë veç edhe një 7 ditë me unë gjitë. Edhe a jeni mirë krejt edhe ba, më ka thonë, po mirë jemi krejt. Shka lirisht edhe më ka thonë, shko kryu e heke qafes, adhe nuk unë shumë njeri që më kam bështet mas shumë ti. Dhe më thonë, më sti shko në baba jam, mune sti shako njeri që jam sot. Kom shku në dalë a giri, dikon rrët 3 dit në kam bas, edhe ditën kër ka ndru baba jetë,
Unë diçka ku pas të ndicën, ashtu shumë, jim konë tepër me malë për shpe. Edhe njone prej... Në më ka reflektu tepër. Personalisht të këti. Se ta shte, kur të ndodhin sanët këthesh edhe i menon, qatë ka ndodhë ty në qatë ko. Njone prej kolegëve të me, ndroj venin e tindës edhe në shkoha minimu, edhe i ka zishat se baba em në kam su neve shumë për mu përbal me gjithë shka njëtë. Edhe i kalëzisha qysh do të me jabo kacis për me hek ma shumë gure dhe mësë me quran me. I kalëzisha qa ditë të ndite në konë full për babën tem. Pa e ditë që baba em... Pikërish në ditë që kanë do. Në ditë kanë ndru jetë, po. Edhe të nesërmën e prunën internetin në kambas, se jo ndërru tira atë vogël që i bojnë disa alpinista që kanë pare. Edhe i thasha, bënd të lutë në veç me hi pak me këqyrë që ka pëndodhë në shpe, se diçka e kam një ndjenë edhe do andra, do diçka nuk është që jam shumë mirë. Edhe ajmë tha, okej, bënë. Senën e parë që e pash në telefon, kena në grupi familjes një Viber që baba ka ndru jetë. Dhe aty e kuptove? Po. Edhe normalisht, u konë diçka ora 10, më ngjas, edhe jo u mënu me po maksimumin e mund shumë që më këthy që atë ditë. Po, nuk mund është më këthy, se jam kënë 5.000 metra. Ska moti u kënë i keqë, s'ka mujtë me flyturu as helikopteri, sepse në qësi raste emergjente, kompania që bojmë ecje, që në gjithë me ta, është si familje, dhe ata tentojnë me po maksimumin, edhe nëse, për shambull, ata kam pagu helikopterin, për marrë me marrë mu edhe më këthy në Katmandu, që në marrë në shpe. A ditë s'ka pas shansë me u bo kërgjë heqë edhe u konë nështë atë dita ma e gjatë e jetës edhe dita ma e keqën jetës e asë këm ujtë ndryshë u konë nëse kësha kalu në shpe me njës të shpisë. Edhe u konë tje për e pa pritun se baba u konë shumë vital. Ata kanë darë kanë hesë gërmishë do të ditë edhe kështu që të nesër më në gjesë u konë një një orë ku nona natyrë ka vendos me qelë kohën edhe mi he kita të rri edhe me botë mundë në flyturimin e helikopterit.